Brenda Njeviti janë regjistruar 200 raste të reja të kancerit të lëkurës në vendin tonë. Përja shto rastet e trashëgimis, rrezatimi diellor është faktori kryesor që shkakton kancer në lëkurë, njofton dermatologja. Në atë periud, kur rrezet ultraviolete dhe UV indeksi janë të larta, duhet shmangur largimi nga dielli, nga ora 11 deri në orën 16-17, të shmanget kontakti me diellin. Shpesh dëgjojmë pacientët kur na thonë se nuk dalim në diell, qëndrojmë në nombrell, por se dhe këtu më bëjsoni, rreziku është i madh për paraqitje të faktorëve të padëshiruar. Kjo sëmundje lëkurës lidhet me nishanet në trup apo njollat të tjera të shkaktuara nga dielli dhe nëse neglizhohet ka pasoja fatale. Dermatologët rekomandojnë që individët të kontrollojnë her pas here nishanet përsa i përket të ngjyrës ashtu edhe dimensioneve të tyre. Nëse në ndonjë nishan të tyre paraqitet ndryshim në formë, në pigmentin e ngjyrës ose gjak derdhje, ose nëse zmadhohet madhësia, të drejtohen pacientët në mjekun am ose direkt në dermatolog. Nëse nuk trajtohet me kohë kanceri lëkurës apo melanoma, mund të përfundojë edhe me vdekje. Mirpo, dermatologët njoftojnë që në vendin tonë është ngritur niveli i vedijes dhe se qytetarët kujdesen për shëndetin e lëkurës së tyre. Kanceri i lëkurës mund të paraqitet edhe tek fëmijët, po në raste më të ralla. Masa preventive për këtë sëmundje janë kremra të mbrojtës me 50 dhe 50+ SPF. E muaji i maj është muaji për ngritjen e ndërgjegjes për mbrojtje nga ky kancer.